Mirëmbrëma të nderuar televizionist të televizionit kombëtar Kla News, unë jam Oljana Maloku dhe bashkë do të jemi në hapësirën në vim për të njohur me zhvillimet e ditës së sotme, por më parë do të ndalemi tek titujt kryesor. Kryeministri Edi Rama bën thirrje për kualifikimin e të rinjve për të përballuar fluksin turistik, kërkoi reflektim për pagat nga biznesi privat për të ulur presionin e vendeve të pasura në marrjen e krahut të punës. Gjykata e posaçme ka lënë burg kryetarin në detyrë të bashkisë së Imarës Jorgo Goro, ndërsa për dy zyrtarë të AŠK-s dha masat arrest në shtëpi dhe hetim në gjendje të lirë. Ata akuzohen për tjetërsim të pronave në bregdetin e Imarës. Trafik armësh nga Shkodra në Tiranë, policia godet grupin e të rinjve që do të furnizonte bandat kriminale të Tiranës me armatime. Arrestohen 5 të rinj, mes tyre edhe ish punonjësja e policisë së burgjeve. Media italiane Vanity Fair ndita arsyet pse duhet vizituar Tirana duke shërbyer si një kujt turistike për çdo që zgjedh të vizitojë kryeqytetin shqiptar. Shqipëria merr vëmendje për turizmin edhe nga mediat franceze. Një anije e ngarkuar me kontenier shëmbi urën 2.6 km të gjatë në Baltimore të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nga përplasja e fortë rezultojnë 6 persona të zhdukur. Biden tha se nuk ka indikacione që akti të jetë i qëllimshëm. Ndalemi i tani më gjërësisht të kë zhvillimet të kryesore. Kryeministri Edi Rama mbështet të kualifikimin e të rinjve për të përballuar fluksin turistik të Shqipërisë. A i kërkoj reflektim për pagat nga biznesi privat për të ullur kështu presionin e vendeve të pasura në marrjen e krahut të punës. Ndërsa siguroi prindërit që të regjistrojnë fëmijët për zanate, pasi 70% e kërkesave për punë janë për profesionet. Një nga prioritetet e deklaruara të qeverisë shqiptare është arsimi profesional. Në një konferencë kombëtare për këtë angazhim, kryeministri Edi Rama garantoi thellim të reformave për të nxitur sa më shumë të rinjt drejt zanateve. 70% e kërkesave për punë janë për profesionist apo zanatçi, teknik të mesëm dhe të lartë. Ndërkohë që vetëm 30% e kërkesave që ka tregu janë për arsimin e lartë universitar. Kreu i qeverisë dhe shifra për kërkesat e tregu të punës që më së shumti orientohet drejt profesionistëve. Besoj që me financimet e reja që kemi vënë në dispozicion të arsimit profesional, do të si dhe me një tjetër financim në qershor, do të mbulojmë të gjithë nevojën për rindërtim dhe rikualifikim të shkollave dhe të konvikteve të arsimit profesional në territor me kushte optimale. Ndërsa ministri Blendi Goxhe foli për shifra optimiste të të rinjve që çdo vit më shumë po zgjedhin arsimin profesional. Janë regjistruar për të parë në arsim profesional 4.709 nxënës, 11% më shumë se një vit më parë, në një kohë kur numri i nxënësve që përfundojnë arsimin bazë është në rënje. Ambasadori i Bashkimit Evropian Silvio Gonzato i konsideroi investimet tek burimet njerëzore si një hap më afër drejt Bashkimit Evropian. Reforma në kapitalin njerëzor janë kyç për të rritur ekonominë në vendi dhe për shpejtimin e konvergjencës me Bashkimin Evropian. Konferenca e sotme është në kohën e dur sepse konfirmon gatishmërinë e Shqipërisë për të arritur një tranzicion të rëndësishëm. Bashkimi Evropian do të jetë mbështetës në këto sfida nëpërmjet programeve të ndryshme. Orientimi drejt arsimit profesional, sipas kryeministit Rama, është një element i rëndësishëm në gjithë bumin e zhvillimit të turizmit që po përjeton Shqipëria. Sipas të dhënave të Bankës së Shqipërisë, gjatë vitit 2023, të ardhurat nga turizmi shënuan vlerën në rekord prej 4.1 miliard euro, pothuajse dy fish më shumë se vitit 2022. Gjithashtu, edhe investimet e huaja direkte arritën një rekord të ri në vitin 2023, pasi regjistruan vlerën e 1.49 miliard eurove, duke shënuar kështu një rritje prej 8.7% krahasuar me vitin 2022. Turizmi në Shqipëri gjatë vitit 2023, përveç numrit të lartë të mbi 10 milion turistëve të huaj, solli edhe mjaft të ardhura në ekonominë e vendit.
Sipas të dhënave të Bankës së Shqipërisë, vetëm gjatë 3 muajorit të fundit të vitit të kaluar, u arkëtuan rreth 958 milion euro, ndërsa në total, gjatë gjithë vitit të ardhurat nga turizmi arritën në 4.1 miliard euro. Kjo vlerë ishte pothuajse dy fish më shumë krahasuar me të ardhurat nga turizmi të vitit 2022. Në raport, Banka e Shqipërisë evidenton se gjatë 3 muajorit të 4 të 2023-shit, udhëtarët rezident shqiptar dhe të huaj kanë shpenzuar në udhëtimet e tyre jashtë vendit 582 milion euro. Shërbimet e udhëtimit gjenerojnë respektivisht 61% të flukseve valutore në hyrje dhe rreth 72% të shpenzimeve të kategorisë së shërbimeve. Nga të dhënat e Bankës së Shqipërisë, vërehet se shërbimet e udhëtimit u mbyllen me suficit prej 376 milion eurosh, kundrejt atij prej 226 milion euro një vit më parë. Banka e Shqipërisë parashikon që sektori i turizmit do të ketë ndikim edhe në rritjen ekonomike për gjatë këtij viti, ndërsa shërbimet konsiderohen një ndër sektorët që do të japin kontribut në uljen e papunësisë në vend. Gjithashtu, investimet e huaja direkte arritën një rekord të ri historik për vitin 2023. Sipas të dhënave nga Banka Qendrore, ato regjistruan vlerën e 1.49 miliardë eurove, me rritje prej 8.7% krahasuar me vitin 2022. Edhe tremujori i fundit të 2023-shit shënoi një vlerë rekord për sa i takon fluksit tremujor të investimeve. Më konkretisht, investimet e huaja direkte u vlerësuan nga Banka e Shqipërisë në 402 milion euro, me rritje vjetore prej 3.6%. Ndërkohë që kategoria e fitimit të reinvestuar u zgjerua me 13% në terma vjetor dhe arriti vlerën e 226 milion eurove, evidentohet në raportin e Bankës së Shqipërisë. Gjykata vlerëson të lishme arrestimin e Jorgo Goros për tetërsimin e pronave në Bregdet. Ish kryebashkiaku i Marrës nuk ka pranuar akuzat, ndërsa gjykata ndryshoi masën e sigurisë në detyrim paraqitje për ish kreun e kadastrës së Vlorës. Kryebashkiaku në detyrë i Marrës Jorgo Goros do të vijojë të qëndrojë në qeli. Lidhur me akuzat e shpërdorimit të detyres, gjykata e posaçme vendosi të lërë në fuqi masën e sigurisë arrest në Burg. Togat e zeza vendosen të ndryshojnë masën e sigurisë vetëm për Bilbil Alia, ish drejtor i AŠK-së, drejtoria vendore Vlorë, ku nga arrest në shtëpi u vendos të lihet në masën detyrim paraqitje. Ndaj tij rëndon akuza e shpërdorimit të detyres në bashkëpunim. Gjykata e posaçme vendosi arrest në shtëpi për ish juristin Vezir Gjikoka dhe Jera Simo Bashin, ish drejtor i drejtorisë të menaxhimit të tokës në bashkinë e Himarës. Gjatë seancës gjyqësore, kryebashkiaku në detyrë i Himarës Goro, përmes avokatit të tij Sokol Hazizaj, mohoi akuzat. Ai pretendoi se veprimet e tij kanë qenë konform ligjit dhe se SPAK ka ngritur akuzë vetëm mbi shkresa përcjellëse në përputhje me funksionin. Prokuroria e posaçme e akuzon kryebashkiakun në detyrë të Himarës për shpërdorim detyre në dy raste. Në rastin e parë, sipas SPAK Goro bashkë me drejtorin e mbrojtjes dhe menaxhimit të tokës në bashki, Irasim Mobashi, ku i fundit me mas arrest shtëpie, kanë përcjellë te institucionet e tjera dokumente të falsifikuara për një pronë mbi 5500 m2 në Dhërmi, pa kryer verifikime, duke çuar në regjistrimin e pronës shtet në favor të privatit. Edhe në rastin e dytë të dy atare, feruar prokurorisë kanë zhvendosur në teren një sipërfaqe tokë bujqësore mbi 5000 m2, duke ja mbivendosur atë një pasuri tjetër në pronësi të shtetit. Më pas kjo pronë është shitur të investitore duke u dhënë edhe një leje ndërtimi për një kompleks turistik. Prokuroria e posaçme i ka komunikuar zyrtarisht akuzat Arben Ahmetajt për korrupsion, pastrim parash dhe fshehje e mos deklarim pasurie. Po ashtu akuzat u janë komunikuar edhe Mirel Mërtirit dhe Klodian Zotos, të cilët do të përgjigjen për korrupsion aktiv dhe pastrim të parave. Ish zvendës kryeministri Arben Ahmetaj merr atë pandehur për të dytën herë. Nëpërmjet avokatëve të tij, SPAK e ka komunikuar tre akuza zyrtare. Ahmetaj është marrë pandehur për veprat penale korrupsion, pastrim parash dhe fshehje të pasurisë. Hetimet për këtë çështje kanë nisur pas një procedimi të ndarë nga çështja e incineratorit Elbasanit dhe më pas disa kallëzimeve të ndryshme, të cilat e akuzonin Ahmetaj për udhëtime jashtë vendit të paguara nga Mirel Mërtiri dhe Klodian Zoto. SPAK e akuzon Ahmetajn për 6 raste të korrupsionit, po ashtu në sekuestro janë vendosur disa llogari bankare dhe apartamente e dy vila në pronësitë të afërmve të tij. Në dyert e SPAK janë paraqitur edhe avokatët e Klodian Zotos dhe Mirel Mërtirit. Prokuroria e posaçme u ka komunikuar akuzat zyrtare korrupsion dhe pastrim parash. Ata janë personat që nëpërmjet korrupsionit kanë arritur që të përfitojnë koncesionet për ndërtimin e incineratorëve. Burimet bëjmë dije se SPAK ka bërë dhe zgjatet afatet e hetimeve deri në qershor për të kryer edhe disa veprime hetimore për persona të tjerë të dyshuar, si të përfshirë në këtë çështje. Arben Ahmetaj është në kërkim prej disa muajsh me mas sigurimi arrest në Burg në mungesë të dhënë nga gjykata e posaçme. Ahmetaj ndodhet në Zvicër dhe ka nisur procedurat për të kërkuar azil politik atje, por SPAK nuk e konfirmon këtë fakt.
Një tentativë trafikimi armëve të zjarrit dhe municioneve u godit nga policia e Tiranës. Në pranga ran 5 persona të cilët u kapën në flagrancë me 9 armë zjarri të ndaluarit, pasi i siguruan në Shkodër do i shisnin më pas armët tek grupet të kriminale në kryeqytet. Një grup prej 5 personash u arrestua nga ana e policisë së Tiranës se si të dyshuar të përfshirjen e trafikut të armëve dhe municioneve nga Shkodra drejt kryeqytetit. Ky është momenti kur agjentët e policisë vunë në pranga 4 djemë dhe një vajzë në një parking në rrugën e Rinasit. Të moshës nga 18 deri në 26 vjeç të rinjt u kapën në flagrancë me 9 armë zjarri, përkatësisht 4 automatik dhe 5 pushk, krehra e municion luftarak. Nga verifikimet e kryera rezulton se këta persona pasi i kishin siguruar në Shkodër, i kishin sjell në Tiranë për të shitur tek personat e tjerë. Të rinjt po lëviznin me 2 automjete. Në makinën e parë tip Golf qëndronin 2 persona që kishin rol monitorimin e rrugës dhe lëvizjet e patrullave të policisë. Ata ishin Denis Hasaj dhe Denisa Halilej, kjo e fundit ish punonjëse e drejtorisë së burgjeve. Në automjetin tjetër tip BMW ndodheshin 3 të ndaluarit e tjerë, Redi Nika dhe Sabian Emirjan Hasaj. Ky i fundit drejtonte automjetin ku mbaheshin armët. Në bagazhin e kësaj makine u gjetën 9 armët e zjarrit dhe municioni luftarak. Armët sipas burimeve synoheshin të shiteshin tek një grup kriminal me bazë në Tiranë. Nga verifikimet e rezulton person me precedent të mëparshëm penal në fushën e narkotikave. Për këtë rast reagoi edhe ministri i Brendshëm Tauland Balla. Ai shkruan se goditja e rrjeteve që furnizojnë grupet kriminale me armë apo ndalimi i personave që qarkullojnë të armatosur janë detyrë kryesore e policisë. Pas zbërthimit të celularëve dhe hetimeve për trafikun e kokainës, ngjarje për të cilën u arrestua një polici operacionales, është zbuluar edhe një call center ku mashtroi me bursën Forex. Një prej bashkëpunëtorëve të call centerit është edhe Shkëlqim Ostreni, i cili u arrestua bashkë me Neo Sulejmanin. Shkëlqim Ostreni, një prej të arrestuarve për trafik kokainë në Tiranë të njëjtën në 21 marsit, rezulton të jetë përfshirë edhe në aktivitetin e palishëm të mashtrimit me call centerat. Agjencia mbikëqyrës policore në Tiranë në vijim të hetimeve për ngjarjen ku u ndalua një punonjës policie dhe u arrestua në flagrancë 3 shtetas të tjerë, zbuloi një call center në pronësi të Ostrenit dhe një tjetër personi me iniciale MH i shpallur në kërkim. Sipas këtij institucioni, ambienti ndodhej në rrugën Idris Guri në Tiranë dhe në to ushtroi aktiviteti palishëm i mashtrimit me bursën Forex. Gjatë kontrollit të ushtruar në këtë ambient janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale, dokumente, pajisje të ndryshme dhe disa njësi kompjuterike, në të cilat ishin të instaluar programe dhe aplikacione dhe lista emrash me numra italian. Ata kontaktoheshin nga disa operatorë duke i mashtruar për investime në bursë, nëpërmjet të cilave arrinin të përfitonin vlera monetare të konsiderueshme, që variojnë nga 500 deri në 30.000 euro. Të dy këta persona akuzohen për veprën penale mashtrim kompjuterik, ndërsa mbi Ostrenin rëndon dhe akuza prodhimi dhe shitjes narkotikëve. Në ngjarjen e 21 marsit u plagose Neo Sulejmanaj, i cili nuk u bind urdhët të policisë për të ndaluar. Ai së bashku me Ostrenin dhe Igli Begajin u kapën me 1 kg kokainë. Për këtë ngjarje u arrestua dhe policia operacionale Servis Shkurta, i cili komunikonte me trafikantët për drogën. Pas kërkesës së gjykatës së apelit, e cila riktheu hetimet për vrasjen e Pierin Xhuvanit në Elbasan, ka nisur ndërtimi i skenës së krimit. Për këtë qëllim, kërkuan ndihmë e policisë së Elbasanit, e cila vendosi mbrëmjen e kësaj të martë, shiritin rrethues dhe ndalimin e parkimit për t'u lënë ekspertëve hapësirë të punojnë. Gjykata ka caktuar 3 ekspert, njëri prej tyre ekspert balistik dhe i vendngjarjeve në policinë e shtetit. Eksperimenti hetimor vjen pas kërkesave të të akuzuarit për vrasjen e Pierin Xhuvanit Arbër Paplekaj, i cili kërkoi të caktohet këndi i shitjes jo vetëm prej tij, por edhe 2 persona të tjerë që nuk janë identifikuar ende pas kësaj ngjarje. Pierin Xhuvani mbeti i vrarë në prill të vitit 2021 para zgjedhjeve të përgjithshme pas përplasjes së mbështetësve të dy forcave politike, Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. U kap me 2 mina me telekomand, gjykata e Lezhës jep masën burg pa fat për 24 vjeçarin Arkil Selimin. I riu nuk ka pranuar të jap asnjë të dhënë për veprimtarinë e tij. 24 vjeçari Arkil Selimi, i cili u ka para disa ditësh në Milot me 2 mina të fshehura në trup, nuk ka pranuar të flasë para drejtësisë. Ai ka dalë para gjykatës së Lezhës këtë të martë gjatë një seance me dyert të mbyllura.
Gjyqtari Aldi Kareco e cilësoi të ligjshëm arrestimin në flagrancë të 24 vjeçarit dhe vendosi ndaj tij masën e sigurisë arrest me burg për veprën penale, mbajtja pa leje dhe prodhimi armëve, armëve shpërthyese dhe i municionit. Lëvizjet e 24 vjeçarit kanë qenë të monitoruara prej kohësh nga policia. Dy minat që i kishte fshehur në trup, ai do t'i transportonte nga Fushkruja në Lezhë. Arkil Selimi dyshohu se do t'u ashiste lëndët eksplozive grupeve kriminale. Nga hetimet e policisë rezulton se 24 vjeçari i montonte vetë minat dhe më pas i tregtonte kundrejt fitimit të shumave monetare. Në qarkun e Lezhës, policia ka sekuestruar dhe më herët lëndë eksplozive artizanale të përgatitura gati për shpërthim në distancë. Policia e Shkodrës dyshon se vendosja e tritolit në derën e shtëpisë së 62 vjeçares Frida Sala një ditë më parë në Shkodër ka lidhje me veprimtarinë e bastave ilegale. Kjo është pista kryesore e hetimit nga ana e grupit hetimor të policisë së Shkodrës. Një ditë më parë Frida Sala dhe djali i saj Dori Sala janë marrë në pyetje nga oficerët e policisë së Shkodrës ku kanë deklaruar se nuk kanë konflikte me persona të tjerë. Megjithatë grupi hetimor ka përjashtuar pistën për shkak të detyrës së 62 vjeçares, e cila punon pranë peshores në doganën e anit të Hotit, duke u përqendruar tek aktiviteti i të birit. Dori Sala dyshohet se nëpërmjet kompanisë së internetit ku punon mund të jetë përfshirë në mirëmbajtjen e serverave të kompanive të bastëve online, çka mund të jetë edhe shkaku i vendosjes së tritolit pranë banesës së tyre një ditë më parë në orët e para të mëngjesit. Ministri për Evropën dhe punët e jashtme u prit në Vatikan nga Papa Francesku në takimin ku shoqëroi edhe nga ambasadorja e Shqipërisë në Vatikan, zonja Majlinda Frangaj, ministri Hasani falenderoi atin e shenjtë për vëmendjen e veçantë ndaj shqiptarëve. Në vigjilje të javës së shenjtë të pashkëve katolike, ministri për Evropën dhe punët e jashtme Igli Hasani zhvilloi një vizitë zyrtare në Vatikan, ku u prit edhe nga Papa Francesku në një takim të pazakontë të tij me një ministër të jashtëm. Në takimin e përzemërt, ku shoqërohej edhe nga ambasadorja e Shqipërisë në Vatikan, zonja Majlinda Frangaj, ministri Hasani falenderoi atin e shenjtë për vëmendjen e veçantë të tij ndaj shqiptarëve. Më pas, ministri Hasani u takua me sekretarin e selisë së shenjtë për marrëdhëniet me shtetet dhe organizatat ndërkombëtare, kryepeshkopin Paul Richard Gallagher. Ministri Hasani theksoi se marrëdhëniet e Shqipërisë me Vatikanin shkojnë përtej marrëdhënieve institucionale, pasi ato janë shpirtërore dhe frymëzim për shqiptarët. Në konferencën Dialogu dhe Vëllazëria Fetare për Pashe, organizuar nga ambasadorja e Republikës së Shqipërisë në Vatikan, Majlinda Frangaj, ministri u shpreh në një botë të karakterizuar nga konflikte, përvoja e Shqipërisë tregon se Dialogu dhe Vëllazëria Fetare janë elementet thelbësor për të garantuar pashen. Shqipëria është dëshmi e gjallë e fuqisë transformuese të këtyre elementeve, ofron një shembull unik në këtë kontekst. Nëpërmjet përpjekjeve të tyre të përbashkëta, shqiptarët kanë treguar se uniteti në diversitet është jo vetëm i arritshëm, por thelbësor për ndërtimin e një shoqërie më paqësore dhe harmonike. Sipas kryediplomatit Hasani, Shqipëria ka luajtur gjithashtu një rol konstruktiv në kontekstin ndërkombëtar, duke promovuar dialogun ndërfetar dhe pashen në nivel rajonal dhe global. Angazhimi i Shqipërisë ndaj dialogut dhe vëllazërisë fetare ofron shpresë për një të ardhme paqësore, të karakterizuar nga bashkëpunimi, mirëkuptimi dhe respekti reciprok. Qasja e saj gjithëpërfshirëse dhe bashkëpunuese mund të jetë një model frymëzues për shoqëritë e tjera që përballen me sfida të ngjashme, duke theksuar potencialin transformues të respektit të ndërsjellë dhe bashkëpunimit ndërfetar në promovimin e paqes dhe stabilitetit. Vizita e ministrit për Evropën dhe punët e jashtme Igli Hasani në Vatikan vjen në 10 vjetorin e vizitës apostolike të Papa Franceskut në Shqipëri dhe në 5 vjetorin e dokumentit mbi vëllazërimin njerëzor dhe bashkëtesën ndërmjet njerëzve. Kryetarja e parlamentit, Lindita Nikola, i ka kthyer përgjigje kërkesës së kreut të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, i cili kërkoi përfshirjen e diskutimit të mandatit të deputetes Olta Gjaçka në mbledhjen e konferencës së kryetarëve. Nikola thot se kërkesa e bërë nga Bardhi është objekti organeve të tjera të kuvendit dhe jo e konferencës së kryetarëve. Krye parlamentarja shprehu se Këshilli për Legjislacionin ka marrë në shqyrtim vendimet e gjykatës kushtetuese për çështjen e deputetes socialiste. Ajo thekson më tej se Këshilli për Legjislacionin në përfundim të diskutimeve për shqyrtimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese në raportin e tij më pas adreson çështjen për shqyrtim tek Këshilli për Rregullore në mandatet dhe imunitetin.
Partia Demokratike ka publikuar të dhëna të reja ku pretendohen abuzimet në buxhetin e shtetit të kryera nga kompania e përfshirë në ndërtimin e inceneratorit të Tiranës. Antari i kryesisë PD-s Belind Kliçi i kërkon SPAK që të thellojë më tej hetimet, ndërsa akuzon qeverinë se po mbron aferat korruptive. Antari kryesisë së Partisë Demokratike Belind Kliçi ka publikuar dokumente që sipas tij tregojnë vjedhjen e buxhetit të shtetit. Nga të dhënat e reja që disponon Kliçi, kompania e përfshirë në inceneratorin e Tiranës ka kryer një tjetër abuzim me vlerë rreth 1.6 milion euro. Agjencia turistike One Explorer në pronësi të shtetasit Juventin Cere ka përfituar miliona euro pagesa nga inceneratori Fantazm i Tiranës. I ka paguar plot 105 milion e 682.680 lek, i ka paguar nga llogaritë e saj në dy banka të nivelit të dytë, shumën 46 milion e 834.789 lek dhe 103.992 euro të tjera. Demokrati nuk i ka kursyer akuza ndaj SPAK. Nuk ka bërë asnjë hetim në lidhje me këtë aferë të re që përfshin këtu një të ashtu quajtur agjensi turistike. Kliçi akuzon qeverinë se po tenton që të fshehë korrupsionin që është bërë për ndërtimin e inceneratorëve. Nga Kavaja, bastioni i demokratëve, Gazmend Bari dhe Flamur Noka u kanë bërë thirrje qytetarëve të mos pajtohen me padrejtësitë dhe keqqeverisjen. Ata dhanë mesazhin se vetëm të bashkuar mundet të fitojnë. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, ka zhvilluar një takim me demokratët e Kavajës, në përkujtim edhe të 26 marsit të 1990-s, demonstratës së parë antikomuniste. Bardhi gjatë takimit tha se duhet të bëhemi bashkë për të sjellë ndryshimin. Ekipi jon këtu, në fushatën e 14 maj, tregoi në zgjedhje lokale, në fakt ishte një mësim i mirë për secilin prej nesh brenda grupit parlamentar, që spari kemi për detyrë të bashkohemi, sepse vetëm bashkuar arrim ta mundim Edi Ramën dhe zyti kemi alternativën e duhur dhe ekipin e duhur. Dërsa sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike Flamur Noka i ka përshëndetur ata në emër të kryetarit Sali Berisha. Sali Berisha nuk mbyllet brenda murit, sepse shpirti i tij është kudo, sepse zemra i tij rrethon në Kavajë për ditën e fundit. Drejtues e Partisë Demokratike ka nisur një tur takimesh me bazën e partisë në çdo rreth. Media e njohur italiane Vanity Fair e ndit arsyet pse duhet vizituar Tirana duke shërbyer si një gujë turistike për këdo që zgjedh të vizitoj kryeqytetin shqiptar. Prestigjioza italiane Vanity Fair i ka kushtuar një artikull të gjatë Tiranës duke renditur 10 arsye pse duhet i kaloni pushimet në kryeqytetin shqiptar. Kryeministri Rama ndau në rrjetet sociale shkrimin e gazetares Francesca Masotti. Ndër 10 arsye të renditura nga media e njohur italiane, janë afërsia me Italinë, klima mesdhetare, muzet origjinal dhe përzierja unike e arkitekturës. Në artikullin e saj, Francesca Masotti e cilëson Tiranën, një qytet argëtues, të ri dhe me larmishmërinë gastronomike ndër më interesantet e Evropës jugore. Janë të pak kryeqytetet në Europë ku brenda pak metrash mund të gjesh një kishë katolike, një kishë ortodokse dhe një xhami, shkruan gazetaria italiane. Çmimet e lira dhe afërsia me qytetet bregdetare janë ndër arsyet e tjera të renditura në këtë guid, duke e bërë të domozoshme vizitën në kryeqytetin shqiptar, sipas prestigjiozës italiane Vanity Fair. Edhe media franceze Journal de Femme si ka kushtuar vëmendje vendit ton duke u ndalur tek bukuritë dhe çmimet e favorshme që ofron Shqipëria. Mediat e huaja sërish vijojnë të japin një hon Shqipërisë sa i përket turizmit. Shqipëria është ndërruar në një nga destinacionet turistike më tërheqëse për pushime, falë çmimeve të lira, ujrave të kristalta, natyrës së pacënuar dhe trashëgimisë së pasur kulturore, shkruan e përditshmja franceze Journal de Femmes. Ky rajon po tërheqë gjithnjë më shumë vizitor të huaj dhe vitit 2024 padyshim nuk do të bëjë përjashtim.
Sipas ekspertëve të udhëtimeve, Shqipëria është një destinacion i pa eksploruar në Evropë, që ofron gjithçka nga deti, malet, liçenet, kanjonet dhe një kulturë unike dhe njerëz miqësor. E përditshmja franceze Journal de Femmes shkruan se ky destinacion po fiton popularitet dhe po tërheq një numër në rritje udhëtarësh të etur për të eksploruar dhe zbuluar natyrën e vendit dhe plazhet madhështore. Për më tepër, Shqipëria është shumë më e lirë se Kroacia, një nga destinacionet kryesore për turistët. Revista franceze në shkrim sugjeron se nëse dëshironi të zbuloni territore të reja këtë verë me familjen tuaj, tani e dini se ku ti përqendroni kërkimet tuaja në Shqipëri, përfundon shkrimi i revistës franceze. Gjatë viteve të fundit, lidhjet politike dhe ekonomike mes Shqipërisë dhe Çekisë janë forcuar gjithnjë e më shumë. Në një takim në forumin dy palësh të biznesit, ministri Blendi Gonxhe u shpreh se vendi ynë ofron klimë të përshtatshme për investitorët e huaj. Tirana mirëpriti forumin e biznesit Shqipëri-Çeki që ka në fokus perspektiva dy palëshe të tregtisë dhe nxitjen e partneritetit mes dy vendeve. Gjatë fjalës së tij, ministri i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit Blendi Gonxhe a tha se Shqipëria po bëhet gjithnjë më shumë tërheqëse për investitorët e huaj. Vendimi juaj për të eksploruar mundësitë e biznesit në Shqipëri është një dëshmi e marrëdhënieve dy palëshe në rritje mes dy vendeve dhe besim të reciprok që ndajmë. Si ministër qëndroj para jush me një ndjenjë të thellë përgjegjësie dhe përkushtimi për të nxitur partneritete të forta dhe për të lehtësuar investimet nga të cilat do të përfitojnë të dyja vendet tona. Për investitorët dhe biznesmenët çek, Shqipëria ofron një mori mundësisht dhe një gamë të larmishme sektoresh. Për më tepër, fuqia punëtore e re dhe kualifikuar e Shqipërisë, së bashku me kostot konkurruese të punës, paraqet një propozim bindës për investitorët që kërkojnë të krijojnë një prani në rajon. Lidhjet historike, politike dhe tregtare mes Shqipërisë dhe Çekisë datojnë që në fillim të shekullit të 20 dhe kanë ardhur duke u forcuar gjithnjë më shumë edhe në aspektin kulturor dhe tregtar. Situata në veri të Kosovës mund të tensionohet në çdo moment, kështu ka deklaruar drejtori i policisë së Kosovës Gazmend Hoxha gjatë raportimit në Komisionin Parlamentar të Sigurisë, i cili e lidh gjendjen me aktivitetet e grupeve kriminale që veprojnë atje. E bërisht po konsiderohet situata në katër komunat veriore të banuara me shumit serbe. Drejtori policisë Kosovës Gazmend Hoxha konsideron se situata në këtë pjesë të vendit mund të tensionohet në çdo moment. E gjithë kjo si pas ti për shkak të grupeve kriminale të cilat veprojnë në veri. Vetet e bërisht, me mundësi të tensionimit si rezultat të aktiviteteve strukturave ilegale dhe grupeve kriminale dhe terroriste. Gjatë raportimit në Komisionin Parlamentar për çështjet të sigurisë dhe mbrojtjes, ai përmendi edhe sfidat me të cilat është ballafaquar policia gjatë vitit 2023. Morë për bazë dinamikën e kërcënimeve të sigurisë, siç janë incidentet kriminale, sulmet terroriste, protestat të dhunshme, kërcënimet hibride. Në tre muajt e parë të vitit 2024, në veri janë evidentuar 7 raste të djegjes së pronës personale të pjestarëve të komunitetit serb, e të cilët kanë vënë gishtin drejt listës serbe. Kjo e fundit i ka mohuar. Katër komunat në veri të Kosovës aktualisht janë të udhëhequr nga kryetar shqiptar pas bojkotit të zgjedhjeve të kaluara nga serbët. Aktualisht institucionet e Kosovës janë duke ndjekur procedurat për shkarkimin e kryetarëve shqiptar për t'i hapur rrugë zgjedhjeve të reja të jashtëzakonshme në këto katër komuna, si hap për shtensionimin e situatës në veri. Një anije me kontenier shembi urën në Baltimore, të paktën 6 persona rezulton të zhdukur në Shtetet të Bashkuara të Amerikës, të gjithë punonjës të mirëmbajtjes së urës. Në Maryland është shpallur gjendja e jashtëzakonshme. Një urë në qytetin e Baltimorës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është shembur tërësisht pasi zhgoditur nga një anije me kontenier.
Mediat shkruan se deri më tani të paktën 6 persona rezultojnë të zhdukur, të gjithë punonjës të mirëmbajtjes së urës, të cilët punonin për riparimin e saj në orën 1:30 të mëngjesit me orën lokale. Në momentin e shembjes në urë ndodheshin 10 automjete. Në filmime dallohet një moment shpërthimi kur ura nisi të shëmbet dhe kjo ka hedhur dyshime për praninë e materialeve shpërthyese në anije. Kjo është hera e parë një incidenti të tillë në këtë urë. Videot në mediat sociale tregojnë momentin kur ania tenton të kaloj poshtë urës Francis Scott Key dhe e godet atë tek njëra nga këmbët mbajtëse, çka ka rezultuar fatale. Pavarësisht se një pjesë e urës rambi të anija e mallrave me flamur të Singaporit e quajtur Dali nuk u fundos, asnjë nga pjesëtarët e ekipazhit nuk u lëndua. Forcat e rojes bregdetare të Shteteve të Bashkuar dhe agjensitë e tjera të shtetit të Maryland janë bashkuar operacionit të shpëtimit. Guvernatori Wes Moore ka shpallur gjendjen e jashtëzakonshme në Maryland pas shembjes së urës dhe autoritetet së bashku me një ekip ndërinstitucional janë vendosur në dispozicion për të gjetur punëtorët e zhdukur. Ekspertët kanë bërë të ditur se nëse struktura e saj do të ishte më e mirëmbajtur, shembja do të parandalohej. Everything so far indicates that this was a terrible accident. Presidenti Joe Biden e cilësoi këtë një incident të tmerrshëm, ndërsa shtoi se qeveria federale do të paguajë të gjitha kostot për ndërtimin e saj. Ura Francis Scott Key, më e madhja në zonën e Baltimore-s, është ndërtuar në vitin 1977 mbi lumin Patapsco. Ajo është 2.6 kilometra e gjatë dhe mbi të kalojnë 11.5 milion automjete në vit. Është shtyrë ekzekutimi i vendimit për gjobën prej 454 milion dollarësh ndaj ish-presidentit Donald Trump. Në vendimin e gjykatës në New York thuhet se nëse ai arrin të depozitojë një garanci prej 175 milion dollarësh brenda 10 ditëve do të pezullohet procesi i sekuestrimit të pasurive. Gjykata e apelit në New York vendosi të shtyjë ekzekutimin e vendimit të gjobës prej 454 milion dollarësh ndaj ish-presidentit Donald Trump nëse ai arrin të depozitojë një garanci prej 175 milion dollarësh brenda 10 ditëve. Nëse garancia depozitohet, kjo do të pezullojë procesin e ekzekutimit të vendimit dhe do t'i ndalojë New Yorkut sekuestrimin e pasurive të kandidatit për president. Gjykata vendosi gjithashtu të rrëzojë masën edhe nga gjykatës së shkallës së parë, që u ndalonte për 7 vjet Trump dhe djemvët e tij Eric Trump dhe Donald Trump Jr. drejtimin e bizneseve në New York. Vendimi i gjykatës së apelit është një fitore për ish-presidentin amerikan, ndërsa i mbron perandorinë e pasurive të patundshme. Ish-presidenti Trump, i cili po ndiqte një tjetër seancë gjyqësore po në New York, për një padi penale për pagesën e bërë për heshtjen e një aktorje të filmave për të rritur, deklaroi se do ta respektojë vendimin e gjykatës së shkallës së dytë dhe do ta paraqesë me shpejtësi garancinë e kërkuar për 175 milion dollarësh brenda afatit të caktuar. Në komentet e tij, Trump akuzoi qeverinë për përdorimin politik të Departamentit Amerikan të Drejtësisë dhe quajti qesharake të gjitha çështjet gjyqësore të hapura ndaj tij. Donald Trump ende përballet me llogaridhënien për mashtrimin e tij flagrant. Gjykata tashmë e ka dënuar atë për mashtrime të bëra ndër vite, për të fryrë artificialisht vlerën e pronave të tij dhe për të pasuruar padrejtisht ai vet, thuhet në deklaratën e zyrës së prokurores. Nga ana tjetër, gjykimi i çështjes së ish yllit të filmave për të rritur, Stormy Daniels, është caktuar 15 prilli, lidhur me akuzat për pagesa parash për të siguruar heshtjen e saj. Kjo është një gjuetish trigash, kjo është një mashtrim, u tha Trump gazetarëve jashtë sallës së gjyqit. Avokatët e ish-presidentit amerikan argumentojnë se pagesa nuk është bërë për të mirën e fushatës së tij politike, po për të kursyer problemet në familje, pasi në atë kohë gruaja e tij Melania ishte shtatzën me djalin Baron në kohën kur ndodhi afera. Trump komohuar si lidhjen ashtu dhe pagesën, por në vitin 2018 avokati i tij atëhershëm, Michael Cohen, u deklarua fajtor për shkeljet e financimit të fushatës federale për kryerjen e pagesës në emër të Trump. Rezoluta për armëpushim nuk i ka ndaluar luftimet në Gaza, ndërkaq ministri i mbrojtjes i Izraelit Gallant ndodhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të ulur tensionet mes administratës dhe Netanyahu. Pavarësisht se Këshilli i Sigurimit të Kombeve të Bashkuara miratoi një rezolutë që kërkoi armëpushim të menjëhershëm në Gaza, luftimet vijojnë. Ushtria e Izraelit e sërish vijon bombardimet në Rafah, ku vetëm në 24 orët të fundit mbetën të vrarë 18 persona duke përfshirë 9 fëmijë. Gjithashtu, bastisit rreth spitalit Al-Shifa vijojnë, ndërsa një sulm izraelit brau 30 persona. Një ekip i udhëhequr nga OBSH-ja evakuoi fëmijë të sëmurë rënd nga një spital në Gazën Veriore. Fëmijët, të cilët u evakuan nga spitali Kamal Adwan, u dërguan në një spital të improvisuar të korpusit mjekësor ndërkombëtar në Gazën Jugore, ku do të marrin trajtim të menjëhershëm.
Ndërkaq, forcat ajrore mbretërore të Britanisë së Madhe hodhën më shumë se 10 tonë furnizime ushqimore në Gaza për herë të parë. Pamjet e publikuara tregojnë personelin ushtarak duke ngarkuar arka me furnizime në një avion në Aman në Jordani, përpara se të vazhdonin të hidhnin ato mbi Gaza. Por në një përpjekje për të marrë ndihmë, të paktën 12 palestinezë u mbytën pasi notuan në detin me zë. Në një deklaratë, zyra e kryeministrit Benjamin Netanyahu ka përgatitur se Izraeli do të vazhdojë ofensivën e tij ushtarake në Rafah, një vendim ky që sipas tij merret vetëm nga qeveria dhe jo nga Washingtoni. Ndërkaq, ministri i mbrojtjes së Izraelit, Yoav Gallant, ndodhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të ulur tensionet mes administratës dhe Netanyahut. Ai pritet të takohet dhe me homologun e tij amerikan, sekretarin e mbrojtjes Lloyd Austin dhe drejtorin e CIA-s William Burns. Vizita e ministrit vjen pasi kryeministri Benjamin Netanyahu sulmoi Shtetet e Bashkuara për vendimin e Këshillit të Sigurimit të OKB-s, duke i quajtur atë një tërheqje nga pozicionet e mëparshme të SBA-s dhe duke thënë se masa dëmton përpjekjet e luftës si dhe përpjekjet për të çliruar pengjet. Gjithashtu edhe Katari ka bërë të ditur se rezoluta e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara që bën thirrje për një armë pushim të menjëhershëm midis Izraelit dhe Hamasit nuk do të ketë ndikim të menjëhershëm në bisedimet e armë pushimit në Doha. Kremlini vjen të ndryshojë qendrim për autorsinë e sulmit të tragjik në një sallë koncertesh pranë Moskës. Ai e drejton sërish akuza ndaj Ukrainës, SBA-s dhe Britanisë së Madhe që kanë gisht në sulm për të minuar rendin e vendit dhe nuk pranon përgjegjësinë për neglizhencë ndaj paralajmërimeve. Rusia vjen të ndryshojë qendrim për autorsinë e sulmit tragjik në një sallë koncertesh pranë Moskës, teksa kanë kaluar vetëm 5 ditë nga sulmi. Ajo nuk pranon përgjegjësinë se Bortnikov dhe Sergei Narushkin, dy krerët e agjencive kryesore të zbulimit, Shërbimit Federal të Sigurisë, Shërbimit të Inteligjencës së Jashtme Ruse, neglizhuan paralajmërimet. Kreu i Shërbimeve Ruse të Sigurisë ka bërë të ditur se Shërbimet e Inteligjencës Perëndimore dhe ato ukrainase kanë ndihmuar sulmuesit për mënyrën e organizimit të sulmit, ku humbën jetën qindra persona. Ne besojmë se aksioni u përgatit nga vetë islamistët radikal dhe natyrisht u lehtësua nga shërbime speciale perëndimore dhe vetë shërbime speciale të Ukrainës që kanë lidhje të drejtë për drejtë me këtë, ka deklaruar Aleksandr Bortnikov për agjencinë ruse të lajmeve. Mes të tjerash, Bortnikov shprehet se është koha për të njohur regjimin e Kievit si një organizatë terroriste. Në Dumën ruse u mbajt një minutë heshtje për viktimat, ndërsa presidenti rus Vladimir Putin u shpreh se autoritetet do të bëjnë gjithçka që është e nevojshme për të siguruar që kriminalët të marrin një dënim të drejtë. Si pas Bortnikov, kërcenimi terrorist në Rusi vazhdon dhe se sulmi në Krokus u bë për të minuar situata në vend dhe si pas ti do të ketë masa akmarëse. Putin pranoi për herë të parë se ky sulm është kryer nga islamikët radikal, por shtoi se kjo situatë vjen për shtat një fushate më të gjerë friksimi nga Ukraina. Ndërkaq, si pas presidentit rus, ata që planifikuan sulmin shpresuan të mbillin panik dhe përçarje në shoqëri. Mes të tjerash, autoritetet në Tajikistan kanë ndaluar familjarët e 4 personave të cilët akuzohen për kryerjen e sulmit vdekjeprurës në një sallë koncertesh në rajonin e Moskës. Familjarët janë marrë në pyetje nga autoritetet e Tajikistanit si pjesë një hetimi të gjerë rus. 4 persona me përkatësi etnike nga Tajikistani, të cilët punonin si emigrant në Rusi, aktualisht janë arrestuar si të dyshuar për kryerjen e sulmit tragjik. Ish zyrtar të inteligjencës amerikane dhe analist perëndimor shprehen se sulmi terrorist në Rusi u anashkalua nga inteligjenca ruse. Ata shprehen se presidenti rus do e përdor këtë sulm të fajsoj qëllimisht Ukrainën, edhe pse ende nuk ka prova për këtë. Rusia ka qenë e pamëshirshme në arrestimin e kundërshtarëve të Vladimir Putin, por u kap në befasi nga sulmi terrorist pranë Moskës, duke ngritur pikpyetje rreth inteligjencës, thon analistët. Nina Krusheva, një profesore e çështjeve ndërkombëtare në The New School në New York, ka bërë të ditur se Shërbimi Federal i Sigurisë në Rusi duhet të kishte në radarin e tij Shtetin Islamik. Kur ambasada amerikane në Moskë postoi paralajmërimet, ata i postuan në anglisht, jo në rusisht, kështu që ishte menduar për njerëzit e saj. Më 12 mars, Ministria e Punëve të Jashtme tha: "Pse po paralajmëroni kështu? Cila është diplomacia juaj? Pse nuk po na paralajmëroni ashtu siç duhet?" Ajo që un po përpiqem të them është se problemi me shqetësimin e Putin ose çdo gjë që lidhet me Kremlinin e tij është se ai ka krijuar një status të plotë iracional. Kjo thonë ish zyrtarët e inteligjencës amerikane dhe analistët perëndimor të sigurisë, ndihmon në shpjegimin se pse Shërbimi Federal i Sigurisë në Rusi mund të ketë anashkaluar sulmin terrorist, pasi kishte nën monitorim kërcënime politike ndaj Putinit dhe qeverisë së tij.
Sulmi nuk u parandalua, pra kjo shkon kundër gjithë këtij argumenti të Putinit se Rusia do të jetë e qëndrueshme dhe e sigurt. Por tani ajo është jo stabil, jo e sigurt. Gjithashtu e dim se FSB i kthen kërcënimet e sigurisë në kërcënimet e ideologjisë kundër Rusisë, kërcënime për mbijetesën dhe ekzistencën e shtetit. Sipas Krusheva, pikpamja e Putinit është se Rusia është mbyllur në një luftë eksidenciale me një perëndim të udhëhequr nga SBA-ja dhe do ta kishte bërë shumë të vështirë për Moskën që të merrte në konsiderat një paralajmërim të tillë. Nëse katër të arrestuarit që kryen sulmin në sallën e koncerteve pranë Moskës mund të kenë patur një lloj lidhje me Ukrainën, siç ka lënë të kuptohet Putin, dhe Kievi e ka mohuar kategorikisht, ka pasur shenja paralajmëruese që duket qartë se inteligjenca ruse nuk i ka kushtuar vëmendje. Pra, sigurisht për Kremlinin, ata ka nevoj që ajo histori të jetë ukrainase, pavarësisht nëse është e vërtet apo jo. Kjo është arsyeja pse ata në fakt po implikojnë Shtetet e Bashkuara, kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe inteligjencat e tjera thanë, e po është ISIS. Një paralajmërim të tillë për një strum të ngjashëm erdhi më 2 mars në Rusinë Jugore, ku forcat speciale të Shërbimit Federal të Rusisë vranë 6 persona të armatosur, të cilët ata i identifikuan si anëtarë të Shtetit Islamik. Më 7 mars, gjithashtu FSB-ja parandaloi një sulm në një sinagogë në Moskë, që ishte planifikuar nga një qelizë e Shtetit Islamik, dhe se sulmuesit ishin vrarë në një shkëmbim zjarri. Ekspertët shprehen se sulmet e 2 dhe 7 marsit mund të kishin ndezur fenerët për kërcënime të tjera të mundshme terroriste në vend, të cilat u anashkaluan nga inteligjenca. Pas Francës, edhe Italia ka forcuar sigurinë para festimeve të Pashkëve nga frika e një sulmi të mundshëm terrorist. Në Gjermani, forcat e sigurisë do të vijojnë të mbeten të stacionuara edhe në kufi. Italia po ndjek shembullin e Francës duke ngritur alarmin më të lartë antiterror pas sulmit në Moskë nga një degë grupit të Shtetit Islamik. Mbikëqyrja dhe kontrollet në terren do të rriten maksimalisht duke i kushtuar vëmendje të madhe vendeve të grumbullimit, aeroporteve, transportit hekurëdhor dhe atij publik, ka bërë të ditur në një deklaratë Ministria e Brendshme italiane. Vendimi vjen në vigjiljet e së dielës së Pashkëve. Sulmi terrorist në Moskë po rikthen vëmendjen e Europës rrezikun nga ekstremistët dhe veçanërisht në degën e Azisë Qendrore, ndërsa kontinenti përgatitet për ngjarje të mëdha si lojërat olimpike të Parisit dhe kampionatin evropian në Gjermani. Franca gjithashtu ka vendosur alarmin në nivelin më të lartë dhe do të rrisë numrin e ushtarëve për njësinë e saj Operation Sentinel, e cila merret me trajnimin e kërcënimeve terroriste. 4.000 anëtarë shtesë të ushtrisë do të vijnë në gatishmëri për të ruajtur vendet të tilla, si stacionet hekurëdhore, sinagoga, shkolla dhe teatrot në të gjithë vendin. Në Gjermani, autoritetet kanë bërë të ditur se kërcënimi nga ekstremistët islamik mbetet i lartë dhe se forcat e sigurisë do të vijojnë të mbeten të stacionuara edhe në kufi. Mbështetja financiare për sportin do të jetë akoma edhe më e madhe në të ardhmen nga Bashkia e Tiranës. Lajmi u konfirmua nga kryebashkiaku Erjon Veliaj në një takim me nën kampionin e Europës peshëngritësin Kristi Ramadanin. Shqipëria rëmbeu 2 medalje argjendi në kampionatin e Europian të mbajtur në Bulgari me peshëngritësin Kristi Ramadani. Sportisti i Tiranës u prit në një takim nga kryebashkiaku i kryeqytetit Erjon Veliaj, i cili vlerësoi suksesin dhe sakrificat e peshëngritësit. Nuk ngritë vetëm peshat fizike të sportit tënd, por ngritë edhe zemrat tona peshë. Edhe ngritë edhe flamurin tonë lartë, dhe për këtë të jemi vërtet ty mirënjohës. Prezi fantastik i çunave që na ka bërë shumë krenar, ka tani lojrat olimpike, Brikeni Merkandin, do të duhet që në lojrat e Los Angeles të kemi sytë këty. Ndërka që nën kampioni i Europës, Kristi Ramadani, u shpreh se kjo është një ëndër e bërë realitet dhe falenderoj Bashkinë e Tiranës për mbështetjen. Ishte shumë emocion i madh, ishte i gjë që prisa për shumë vitesh, kam që fëmijë që kalam më e vogël që e ndjek të ëndër dhe ta bësh realitet të japësh shije të ëndrës tënde është ndjesia më e bukur që un kam ndjerë personalisht deri tani. Në fund të takimit kok më kok, kreu Bashkisë Tiranës Veliaj nënvizoi se vitet e fundit kemi pasur financim më të madh në sport të bërë ndonjëherë. Ai siguroi se financimi për sportet dhe sportistët nuk do të ndalen këtu dhe se puna e mirë e bërë me parkun olimpik dhe stadiumin do të vijojë edhe në të ardhmen. Në këtë moment do të shkëputemi në publicitet.